Çifti më i përfolur i mediave rozë dhe shumë i dashur për publikun shqiptar, Luizi dhe Kiara vazhdojnë të jenë në qendër të vëmendjes në rrjetet sociale, të tërhequr vazhdimisht nga komentet e shumta të ndjekësve të tyre. Sipas një videoje të publikuar nga këngëtari Shkodran në Instagram, çifti duket se po e shijon një jetë të lumtur dhe të mbushur me famë, gjë që reflektohet në momentet që ato ndajnë së bashku me ndjekësit. Së fundmi fituesi i edicionit të dytë të Big Brother VIP ka publikuar një video të veçantë në profilin e tij, e cila ka tërhequr vëmendjen e mira ndjekësve, të cilët kanë vërshuar me komente pozitive. Në video në fjalë, Kiara shihet duke u marrë me punët e shtëpisë, duke larë enët në kuzhinë, kurse Luizi vendos ta befasojë atë me një ftesë për një vallëzim sensual. Ndërsa e përshkruan skenën e ëmbël dhe të përditshme familjare, Luizi etiketon momentin si Babi Lui me dy princeshat e tij, duke shtuar një notë intime edhe dashurie në mbishkrimin e videos. Ky postim tregon se si dyshja apo përdor platformën për të shfaqur një imazh të lumtur dhe të plotë të jetës që po ndërtojnë së bashku, teksa janë në pritje të fëmijës së tyre të parë. Kujtojmë se çifti është në pritjen e ëmbël, lajm i cili u përjetësua me një këngë nga këngëtari Shkodran me titullin Pa frym, i cili është dhe kuptimi i emocioneve të tyre pasi kuptuan se do të bëhen prindër për herë të parë në një vjetorin e lidhjes së tyre pas historisë së dashurisë që nisi pikërisht në shtëpinë më të famshme në Shqipëri.